Përshëndetje të nderuar televizionistë, jemi sërish së bashku në edicionin informativ në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion, edicionin informativ të lajmeve. Në prag të fillimit të vitit të rishkollor 2016-2017, personelin sanitar dhe mësimor të shkollës mesme profesionale Antoni Athanase ne gjetëm në punë sipër. Në lidhje me masat e marra, ne kemi kontaktuar me drejtoreshën e kësaj shkolle, zonjën Katina Gjoni. Në prag të fillimit të vitit të ri shkollor 2016-2017, personelin sanitar dhe mësimor të shkollës së mesme teknike, ekonomike dhe hoteleri turizm Antoni Athanas e gjetëm në punët përgatitore për fillimin e procesit mësimor. Masat përgatitore janë intensive nga stafi kësaj shkolle. Drejtoresha zonja Katina Gjoni për ekranin ton arrendit të gjitha masat e marra për një vit të mbarë dhe të suksesshëm shkollor. Ju falenderoj së pari që gjendeni shkollës tonë në të gjitha momentet, edhe në këtë prag të fillimit të vitit të ri shkollor 2016-2017. Në shkollën e mesme teknike, ekonomike dhe hoteleri turizëm Antoni Athanas në Sarand, jemi në fazën përgatitore për fillimin e këtij viti shkollor. Momenti i parë i fillimit të vitit shkollor ka një punë shumë intensive nga ana e të gjithë stafit, sepse edhe problematikat në këtë moment të fillimit të vitit shkollor janë të shumta. E kemi filluar që në fundin e gushtit me nxënësit maturant, të cilët duhet të shlyenin detyrimet e prapambetura për klasën dhe pastaj me provimet e maturës shtetërore për nxënësit për sesionin e dytë, nxënësit maturant. Më pas kemi vazhduar me problemet e tjera të cilat ka shkolla me nxënësit e klasave të ndërmjetme për të shlyer të gjitha detyrimet, të cilat mbarojnë brenda këtyre ditëve. Kto janë për sa i përket anës së procesit mësimor. Gjithashtu, jemi në fazën e printimit të certifikatave të nxënësve për të pajisur me gjithë dokumentacionin e nevojshëm për të vazhduar studimet në shkollat e larta. Në lidhje me regjistrimet e reja në këtë shkollë, drejtoresha shprehet. Momenti për cilin ju keni ardhur është momenti kur vazhdojnë regjistrimet në shkollën tonë. Doja të bëja me dije që në shkollën tonë si vjet do të ketë 2 degë, do të funksionoj dega hoteleri turizëm, do të funksionoj gjithashtu edhe dega ekonomi biznes. Jemi në fazën e regjistrimeve të nxënësve, prindrit e nxënësit janë të interesuar, marrin informacionin e domosdoshëm në drejtorinë e shkollës edhe me mësuesat për përzgjedhjen e degës në momentin që ata kanë mbaruar shkollën nëntëvjeçare. Në vazhdimësi dhe paralelisht, siç e patë edhe nga takimi që bëm me stafin e mësuesve, ne kemi edhe problematika të tjera, sidomos problemi është problemi teksteve. Shkolla profesionale furnizohet me tekste të lëndëve të përgjithshme, furnizohet edhe me tekste profesionale. Tekstet e lëndëve të përgjithshme i marrim nëpërmjet librarive të qytetit, sipas shtypshkronjave që kemi zgjedhur ne. Pjesën e teksteve të tjera, të teksteve profesionale, presim që ta marrim këto ditë nga shtypshkronja Botem në Tiranë. Ato tekste ne i sigurojmë vetë në përmjet kërkesave që kemi bërë para prakisht. Për shkollat profesionali në përgjithsi, por në mënyrë të veçantë për shkollën e mesme profesionali Antoni Athanas, interesimi nxënësve që kanë mbaruar shkollën nëntëvjeçare ka ardhur nga viti në vit në rritje. Kjo lidhet në radhë të parë me nivelin e mësimdhënies kësaj shkolle dhe mundësinë që ju krijon kjo shkollë nxënësve që mbarojnë për të gjetur menjëherë punë në degët ekonomi biznes dhe hoteleri turizëm. Për dokumentat me të cilat pajisen nxënësit që mbarojnë në këtë shkollë, drejtoresha Gjoni sqaron. Çfarë dokumentash merrni maturant në shkollën tuaj? Atëherë, meqense interesoheni për këtë pjesë, unë në dorë këtu rastësisht kam edhe dokumentat që merr një nxënës i cili mbaron maturën profesionale në shkollën tonë. Këtu është një diplomë, diploma e maturës shtetërore, është një certifikat profesionale e nivelit të tretë, që nxënësi është i pajisur për shembull i degës hoteleri edhe me dy të tjera. Këtu kam një përmbledhje notash të moduleve dhe gjithashtu gjatë këtyre ditëve djena ka ardhur e drejta për të printuar edhe një certifikat tjetër të vlerësimeve të nxënësve. Do me thonë, një nxënës i shkollës profesionale merr nga kjo shkollë në dorë 4 dokumenta, të cilat janë të vlefshme dhe njihen në të gjithë botën. Tani mos i mëshoj më kësaj pjese meqense jemi në pragun e punëve të fillimit të vitit shkollor. Krahas problematikës që kemi si staf mësimor këtu,
ne gjithashtu kemi edhe problemet për përmirësimin e bazës materiale të shkollës në mënyrë që shkolla të jetë në gatishmëri të plot ditën e martë që do filloj vitin shkollor. Doja të falenderoja drejtorinë e shërbimeve, cila na shpërgjigju për riparimin e një pjese të karrigeve të dëmtuara, edhe për përmirësimin e instalimeve elektrike në shkollë. Gjithsesi, kjo shkollë kërkon investime për të përmirësuar infrastruktura, probleme të cilat ne e kemi diskutuar edhe me drejtorinë e shërbimeve në bashki. Atëherë edhe njëherë doja të falenderoja televizionin TV Sarandën që na është ndodhur gjithmonë pranë për pasqyrimin e aktiviteteve të shumta që ka pasur shkolla jonë profesionale. T'ju uroja të gjithë nxënësve të shkollës tonë suksese për këtë vit shkollor. T'ju uroja mirëseardhjen nxënësve që do na vinë për herë të parë në bankat e kësaj shkolle dhe të gjithë kolektivit të shkollës punë të mbarë dhe suksese, të gjithë kolektivave mësimor punë të mbarë për vitin shkollor 2016-2017. Shkolla e mesme teknike, ekonomike dhe hoteleri turizëm Antoni Athanas është një shkollë e cila i paisë nxënësit me dije bashkohore për të përshtatur me njëherë në ekonominë e tregut dhe ofron një diplomë me anën e së cilës çdo nxënës i kësaj shkolle mund të punësohet në çdo vend të Evropës. Një projekt i cili stimulon komunitetin për të luftuar fenomenin e trafikimit njerëzor është organizuar këto ditë tek limani Buzdetit këtu në qytetin e Sarandës. Një aktivitet i cili ka patur për qëllim të krijojë një komunitet për të luftuar fenomenin e trafikimit të njerëzve është organizuar këto ditë në shëditorin Buzdetit e Limani. Projekti Un Gift Box e krijon këtë mundësi pavarësisht se shumë njerëz mendojnë se ky fenomen nuk ekziston më, por të sensibilizosh popullsinë shqiptare mbi rrezikun e trafikimit në njerëz, të ndihmohen komunitetet vulnerabël që të mbrojnë veten nga trafikantët dhe të ndihmojnë të mbijetuarit e trafikimit që të riintegrojnë në shoqëri, është një domosdoshmëri dhe veprim mbrojtës për këto shtresa. Është shprehur Ana Stakaj, përfaqësuese e rrjetit Urat, para pismarësve të mbledhur tek sheshi para muzeut. Po ju ftoj në vendin tuaj, por disha t'ju falenderoja edhe juve që na keni mirë pritur dhe mik pritur në këtë vend, sidomos bashkinë Sarandë, e cila dhe veçanërisht zotin Gzim Selmanaj, i cili ka qenë në dispozicionin ton, na ka asistuar në çdo aspekt, në të gjitha nevojat, i shpërqyer gjitha telefonatave tona. Jemi bashkuar sot në këtë aktivitet që është më shumë informues, parandalues, për t'i dhënë për të krijuar një komunitet që mund na asistojë për të luftuar këtë fenomen. Shumë njerëz mendojnë që është një fenomen që nuk ekziston më, apo ka ekzistuar dikur, nuk dëgjojnë më për të, por realisht është goxha persistent në shoqërinë tonë, si në aspektin trafikimi brendshëm, por edhe ndërkombëtar. Elona Gjebreja, zëvendës ministre punëve të brendshme dhe koordinatore kombëtare luftës kundër trafikimit, njëkohësisht dhe përfaqësuese e rrjetit Urat dhe institucioneve lokale, në fjalën e saj ndërsa ka përshëndetur pjesëmarrësit, tha se lufta kundër trafikimit dhe qenieve njerëzore është një nga fenomenet më të rënda që prek sot jo vetëm shoqërinë shqiptare, por edhe shoqërinë në mbar botën. Është një projekt që siç do ta shikoni të gjithë, besoj do t'ju japi pak më shumë informacion për një nga fenomenet më të rënda që prek sot jo vetëm shoqërinë shqiptare, por shoqërinë mbar botën. Është shfrytëzimi më i rënd që mund të ndodhi qenieve njerëzore, shkelja e drejtave të njerëzit është forma më e rëndë e shkeljes e drejtave të njerëzit, ndaj edhe shumë e rëndësishme që të informohemi së bashku se çfarë është ky fenomen, cilat janë format që ne mund të hasim të këtij fenomeni, sepse shpesh ato forma shfrytëzimi të cilat janë rëndom të para nga ne, shpesh ne i anashkalojmë apo mundohemi të mos i shohim dhe të mos i bëjmë pjesë e zgjidhjes që mund t'i japim ne. Këtu do të gjeni informacion pra siç thash në lidhje me trafikimin e qenieve njerëzore, por gjithashtu edhe në lidhje me ku mund të raportohet trafikimi i qenieve njerëzore. Sikurse shumë prej jush tash më e din, ne kemi një linjë kombëtare falas ku mund të raportohen rastet e trafikimit, është linja 116006, është një linje unifikuar ku ju mund të raportoni çdo rast që dyshoni se mund të jetë i shfrytëzimit, qoftë të miturve, pra i fëmijëve,
por edhe i të rriturve për format ndryshme siç mund të jenë për punë të detyruar, për lypje apo shfrytëzimi prostitucionit që ne gjem rëndom dhe na duket si e vetmja formë që mund të gjendet si formë shfrytëzimit. Aktiviteti më pas ka vijuar duke hapur kutin ku pjesëmarrësit u njohën me gjithë materialet e shkruar, ku bën fjalë për mënyrat se si bëhet lufta kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Partia Lëvizja Socialiste për Integrim më datën 6 shtator ka festuar 12 vjetorin e themelimit të saj. Dega e kësaj partie në qytetin e Sarandës ka festuar disi ndryshe, së bashku me banorët e qendrës polivalente ditore Feti Rrugji. Për 12 vjetorin e krijimit të LSI-s, LSI-a zgjodhi ta festojë ndryshe, në teren me komunitetin dhe duke prekur çështjet sociale. 6 shtatori ishte një piknisje shumë e rëndësishme, jo vetëm për LSI-n, por në përgjithësi për politikën shqiptare. Nuk ishte thjesht një forcë e re politike, por një sfidë mjaft e rëndësishme, serioze, që i bëi sistemit të deritanishëm politik në vend, që ishte dominuar në mënyrë të hekur të vetëm nga dy parti. Edhe në qytetin e Sarandës, në kuadrë 12 vjetorit të krijimit të LSI-s si forcë politike më vete, drejtues dhe antar të LSI-s Dega Sarandë janë mbledhur për të festuar së bashku me banorët e qendrës ditore polivalente Feti Rrugji tek lokali krau i Shqiponjës. Banorët e qendrës ditore polivalente u pritën nga drejtues dhe antarët të LSI-s. Në datën 6 u mbushën 12 vjet nga themelimi i forcës sonë politike. Në shtator të vitit 2004 dhe LSI, ashtu si e ka bërë tashmë traditë, zgjedh të mos festoj vetëm, por së bashku me shtresa të ndryshme të shoqërisë, është shprehur Gjergj Manu, kryetar i LSI-s Dega Sara. Mi të mi më kanë zgjedhur mua që t'ju përshëndes me rastin e kësaj dite, e cila shënon 12 vjetorin e themelimit të forcës politike të Lëvizjes Socialiste për Integrim. 12 vjet, të cilat padyshim që kanë sjellë konfirmimin e kësaj force politike, konfirmim politik në spektrin politik shqiptar, duke rritur përfaqësimin e saj në gjitha nivelet e qeverisjes, si ato qendrore dhe vendore, shoqëruar kjo dhe me përforcimin e dimensionit social të kësaj force. Prandaj dhe ne, në këto vitet e fundit, kemi zgjedhur që sa herë kemi festa, të mos i festojmë ato mes vetit, por së bashku me shtresat të ndryshme të shoqërisë në nevojë, me veteranët, me invalidët, me fëmijët e shtëpisë fëmijës, me qëllim që të gjendemi pranë njëri tjetrit, sepse pa dyshim që vetëm duke qenë bashkë, duke rritur koezionin social, ne ndihemi mirë me njëri tjetrin, sepse dashuria dhe respekti për njerëzit nuk ka nevojë për fjalë, ai më tepër për fjalë të mëdha, por ka nevojë që ne të kalojmë kohë cilësore me njëri tjetrin, në familje, në shoqëri dhe në komunitet. Gëzuar 12 vjet LSI, gëzuar të gjithë së bashku. Një ditë ndryshe, kjo e sotmja në ndihmë të komunitetit me shtresat në nevojë, me ato shtresa që kërkojnë më shumë përkrahje dhe dashuri, është shprehur Venera Guri, kryetari e gruas e LSI-s njëkohësisht edhe këshilltare e kësaj force politike në Këshillin Bashkiak të Sarandës. Ju përshëndes dhe unë me shumë nga ju njihem. Por erdhëm këtu sot që të kaloni një orë, dy orë ndryshe nga ditët e tjera. Është edhe fillimi i një sezoni të ri dimëror. Ju urojmë shëndet në radhë të parë dhe do të keni nga ne, siç na karakterizon dhe forca jonë politike, dhe dashuri dhe një ndihmë sociale, shëndetësore dhe ekonomike sipas mundësive që kemi. Urime. Vlerësojmë takimin e ditës së sotme, ndërkohë ju falenderojmë për një ditë ndryshe, ka thënë drejtoresha e qendrës polivalente ditore, zonja Vanada Veipi. Edhe unë në emër të institucionit dua t'ju falenderoj për këtë nisëm, për këtë koktejl që sensibilizon gjithë komunitetin për këtë pjesë moshe, për këtë grup moshe vulnerabël, një grup moshe ashtu siç e tha dhe Gjergji që duan kohë, duan vëmendje, duan përkushtim dhe dashuri. Këtë do ta kenë dhe do ta marrin nga të gjitha lobet politike. Ju përshëndes
si grupin politik dhe për nismë, dhe kështu mbledhshim nga era vetëm për të mirat, të festojmë së bashku. Duke ditur se edhe disa ditë në ndajnë nga fillimi i vitit të rishkollor 2016-2017, nxënësit po përballen me vështirësi nga më të ndryshmet. Duke qenë se edhe pak ditë në ndajnë nga fillimi i vitit të rishkollor 2016-2017, nxënësit po përballen me vështirësi të natyrave nga më të ndryshme. Kjo javë është afati kohor që prindit duhet të regjistrojnë fëmijët e tyre në kopshte, por jo vetëm fëmijët që do të regjistrojnë në kopshte, po përballen me vështirësi regjistrimi. Edhe nxënësit që duan të vazhdojnë shkollën e mesme po përballen çdo ditë me probleme të natyrave nga më të ndryshme për sa i përket regjistrimit. Si fillim është mesatari e tyre që përcakton dhe shkollën që ata zgjedhin, e cila duhet të jetë mbi 8 për të vazhduar studimet në një gjimnaz të përgjithshëm me nivel të mirë. Nga ana tjetër, për të gjithë ata nxënës që zgjedhin të vazhdojnë shkollat profesionale, u duhet që ta ndjekin atë për 4 vite, ndryshe nga gjimnazi që është vetëm 3 vite. Por një kriter tjetër është se pavarësisht të notave, nxënësit si fillim për të regjistruar duhet paraqiten në gjimnazin më të afërt të njësisë. Ky është një kriter ku nëse shkon për të regjistruar në një gjimnaz tjetër, për disa arsye, ata të dërgojnë te gjimnazi më i afërt. Shitja e librave të rinj, dhe pse ishte lajmëruar nga masë që do të shpërndaheshin më 25 gusht, filloi me datën 5 shtator. Por prindërit e nxënësit edhe këtu në Sarandë nuk kanë arritur të blejnë të gjitha librat, për shkak se një pjesë e tyre nuk kanë dalë në treg pasi mungon pulla që vendoset nga Ministria e Arsimit. Shtëpit botuese kanë bërë të ditur se librat e rinj nuk mund të nxirren në shitje për shkak të mungesës së vulës që vendoset në çdo tekst. Kjo pullë është dhënë me tenderin nga Ministria e Arsimit, por ende nuk është bërë gati. Pajisja me pullë e tekseve të reja shkollore pritet të bëhet gjatë fundjavës dhe menjëherë më pas të nisë shitje tyre. Ndërkohë qytetarët mund të blejnë librat e viteve të kaluara që nuk kanë ndryshuar. Vetëm këta libra do të shiten nga shtëpitë botuese. Le të ndjekim tani disa njoftime nga Komisariati Policisë së Sarandës. Nuk ka të mbaruar shkatrimi plantacioneve të kanabisit në Sarandë. Ditë e fundit, efektivët e policisë së Sarandës janë përqendruar në juglindje të rrethit. Gjatë këtyre operacioneve sipas policisë në fshatin Karoq te Lugina e Breshkës, në një parcel u gjetën të mbjella të kultivuara dhe u asgjësuan 1.345 bim të dyshuara narkotike të llojit kanabis sativa. Në fshatin Janjar, tek Pusit, në një parcel u gjetën të mbjella dhe u asgjësuan 1.440 bim të dyshuara narkotike të llojit kanabis sativa. Gjithashtu në fshatin Karoq janë zbuluar edhe dy parcela të tjera me 6.000 rinj kanabis sativa. Ndërsa më datën 5 shtator, rreth orës 8:50 në afërsi të fshatit të Plak, me një argjinatur u gjetën dhe u asgjësuan 235 bim të dyshuara narkotike të llojit kanabis sativa, si dhe disa gropa të hapura për mbjelli. Punohet për identifikimin dhe kapjen autore. Të nderuar dërgjues, ndoj që edicionin informativ të ditës ju falenderojmë për vëmendjen. Miru pafshim në edicionin e radhës.